Të rinjtë e freskë kanë zhvilluar një takim me moton të rinjtë e freskë në veprim. Të pranishëm në këtë takim ishin edhe Ministri I Arsimit, njëkohësisht deputete e qarkut të Lezhës Lindita Nikola si dhe deputeti Pierin Ndreu. Të rinjtë e freskë kanë shpalosur planet e tyre për veprim, teksa deputeti Ndreu dhe Ministria Nikola kanë falenderuar të rinjtë, të cilët gjithnjë më tepër janë një vlerë e shtuar në Partinë Socialiste. Ndaj edhe gjithka që prezentuat sot, unë jam impresionuar edhe në Tiranë, ku kam parë gjithë planin kombëtar të veprimit të prezentuar nga Elio, është padyshim një leksion për gjithë ne, dhe kam fjalën këtu për ne që punojmë me strukturat e Partisë Socialiste, për kryetarët e partisë këtu, por në çdo fushë tjetër është shumë e rëndësishme që ne të ecim përpara përmes planeve të mirë studiuar, të ndara me organizatën, si që përbëni dhe ju sot, e sigurisht më pas për të hecur hapasapi në realizimin e këti plani. Në fakt, du t'ju bëj për tisatën herë një falenderim për gjithë kontributin që ju dhatë në zjedhët që kalun, ku ne gjithë bashkë i kërëzumë me një fitore e cila pa dhe jo një vëdhëm të në gjithë Shqipërinë. Dhe në qëndër të fitore ka qenë realisht freshi, rinia e Lezhës.